Çfarë bullesi lajm që faqja jote e Instagramit ishte e IS së Besit. Çi? Legat e fazës që i mori IS, ja dhe asaj apo Besit. I ja t'jep shpirtin jo ma faqja të Instagramit. Besit. Për të faqja jote e Instagramit e IS? Po. Prandaj ke gjithë ato followers aty. I ka Maria. Po. Je, bravo, ke bërë një punë të mirë.